ka disa zgjidhje, më thënë zgjidhja që po ndiqet paktën në nivel europian, duke filluar nga britanikët vitin e kaluar dhe tashmë diskutohet në nivelin bashkimit europian, unë them që paktën vitin tjetër do ketë një direktivë të re. Ajo që po diskutohet është çështja e verifikimit moshës. Pra do thotë para se ty të hysh në internet, do duhet që të verifikosh moshën. Dhe tu si TikTok të thashë, një më të njëra masat kërësorë është kufizimi i moshës. Pra, nëse ti e nuk e ti ndërë në... Që do thonë, në qovë se... Në qovë se... Po, a do bëhet... Jo, ata thoni me verifikim. Me verifikim, ata thoni me verifikim. Po, pra, po, si do të apërë verifikim, se ka dhe një problem këtë qështë e verifikimit që ju kërkua edhe Facebookut. Biles një problemet e security që ju kërkua Facebookut, ishe, në qovë se Facebooku hakerohet, u hakerua, ka ndodhur shumë herë, është hakerua. Po, u hakerua dhe ka rënë dhe ka rënë gjithë. Gjithë bashkë me WhatsApp. Gjithë kredit, gjithë ajo social numberi i fëmijëve nga 13 vjeç dhe 16 vjeç mund të bëhet publike. Mirë, po ideja është për shembull, nëse ti për shembull unë mendoj që për shembull nisi Elon Musk, pastaj e vazhdoi dhe Facebooku që ata e kishin kthyer këtë verifikimin e llogarisë në një ekskluzivitet të një kastet saktuar. Qa shikon tani? Shikon që përshumë ka dhe akaunte në X, në Facebook, në Instagram, që janë shumë pak ndjekës, por janë të verifikuar. Pse e zhjithë me pages? Tanë kush do të verifikoj? Paguan një, që nuk është e vogët, për nuk është dasë e madhe, por ama efekti asaj, përshumë, unë si një republik mund të kenë 700 vjetë që hapin logarinë e mërëti. Nëse unë e kam verifaj... Janë persona bi 18 vjetë, që nuk janë 9-18 vjetë. Po, kam përshtypin që... Dhe ti në qofë se jenë 9-18 vjetë, nuk mund bëhet verifaj një kante. Po, procesi kam përshtypin duhet mund bëhet i njëjtë. Pra, që ti dërgon dokumentat, apo printi dërgon dokumentat. Nuk bëhet. Jo, nuk përflasë për si idea për ta për verifajet, për ta përdorur këtë, për të kufizuar, si një metë kufizuas në përdorimit që një fëmijë mund të bëjë. TikTok o përshomë nga sensi përdorimit është i frikshëm. Unë ne jemi duke ndetu tani të katër këtu. Ne nëse flasim për këtë gjë, nëse keni llogarit TikTok u hapeni, do shikoni që për gjën për cilën ne po flasim, është që e parë që të të shfaqet. Nuk e di, a i bën nga me artificial intelligence, a i bën me location... Unë do tem një statistik vogël. A i didi se sa video shikon një njeri në një orë në TikTok? 200 video. Êshtë merë, më. Në 6 orë, 1200 video. Në një vit, i thonë 430.000 video. Tani, në 430.000 video në vit, as mund dali një gjithë që ke menduar dhe i ke diskutuar, pa tjetër. Sepse... Diskutimet që ne bëjmë me njërin tjetërin nuk janë të lindura nga ne, nga asgjëja. Janë të lindura nga social media. Opinioni jonë nuk kryohet më vetë si të ka ty të lagja në diskutime me qunat. Opinioni jonë varet nga social media. Opinioni jonë varet nga social media dhe ne pasaj befasojme si ka mundësi që aji e gjeti atë që unë pa mendoja. Në momenti që ne jemi totalisht të influencuar, të persuazuar nga algoritmi, pa tjetër, ja mendoti makina në shqirje në Jamaika, do të dali? Jo. Po sëpse nuk është temë që unë diskutoj. Jo, diskutimet e tua janë mbi atë që ka shetit ajo pajisi aty.